Ndërmarrja e shërbimeve komunale Durrës ka njoftuar familjarët dhe të afërmit që deri në datën 7 qershor të largojnë rrethimet e ikurit pranvarreve që ndodhen te varrezat e vjetra të qytetit, kangjëllat aluminit, trehat, strukturat metalike, pasi janë në kundërshtim me ligjin. Ndërkaq, kryetari i shoqatës Durrësi Autokton, Abdullah Delialisi, duke cilësuar këtë iniciativë të vonuar për të domosdoshme njëkohësisht, sjell në vëmendje faktin se shumë familjar janë emigrant, ndaj do duhej që ata të mos përjashtoheshin nga kjo mundësi. Së pari përgëzoi kryetarin e bashkisë dhe ndërmarrjen e shërbimeve komunale për këtë iniciativë që kanë marrë, domethënë është e vonuar por e domosdoshme. Kam vetëm një vërejtje në lidhje me këtë datën që kanë caktuar, datën 7 qershor, sepse një pjesë e madhe dursakëve janë refugjatë, edhe pritet që të vinë në muajin korrik gusht. Kështu që do të ishte shumë më normale në qoftë se ato do të bëshin pjesëmarrës e kësaj pune, dhe do të hiqin vetë me mirëkuptimin e tyre, edhe shpenzimet zvogëloheshin, se do të hiqin vetë, edhe marrëdhënia ose transparenca me qytetarët do të ishte më e madhe. Zgjidhja jo vetëm për emigrantët do të ishte vendosja e një numri të gjelbër ku çdo qytetar të merrte informacionin e duhur mbi këtë iniciativë. Duhet të lejë një numër telefoni, të cilët nëpërmjet televizorit tuaj ose nëpërmjet internetit ta shpërndajnë këtë numër që njerëzit qoftë nga jashtë shtetit të lidhen me atë numër telefoni, me operatorin që do të na marrë përsipër këto veprime dhe për të kryer veprimet për çdo të afërmit vetëm që janë në varreza. Në ndihmë të qytetarëve, sipas zotit Delialisi, do të ishte edhe vendosja një harte në hyrje të varrezave që do të shërbente për të eliminuar problematikat si mbivendosjen e varreve, dëmtimin apo spostimin e tyre. Ato mund ta kenë planifikuar, por nuk e di tamam detajet e kësaj. Të shoqërohesh me një hartë që sapo hyn në varreza, të jetë parcelizuar dhe nëpërmjet hartës të gjesh më njëherë varrin e afërmit tat, sepse ato mund të kenë 20 vjet, 30 vjet. Kanë hikur, nuk e gjejnë, nuk e marrin mend, aty janë bërë grumbull, mund të jetë një mbi një edhe kështu që nuk e gjejnë. Prandaj duhet shoqërohet edhe me një hartë, rrugët kaluese dhe hartat përcaktojë komplet vendodhjes sipas viteve të vdekjes edhe sipas parcelave që janë bërë. 7 qershori shënon përfundimin e afatit për familjarët apo të afërmit që duhet të largojnë rrethimet e hekurit pranë varreve që ndodhen te varrezat e vjetra. Pas këtij afati do të ndërhyjë ndërmarrja e shërbimeve komunale Durrës në bashkëpunim edhe me ndërmarrjet e tjera në varësi të bashkisë Durrës.